Ato. Edhe ju, dhe ju andej mbrapa. Nëse jeni shqiptar, dilni mor këtej. Se nuk do të vdisni për bukë. Ja ku jam. Jam pjesa juaj. Jam kolegu juaj. Por kam ardhur këtu. S'kam ardhur të kundërshtoj as qeverinë, as s'kam asgjë me qeverinë unë. Kam ardhur për këtë gjë këtu. Se është e padrejtë. Nuk do të thotë që duhet të shajmë qeverinë ose duhet të shajmë opozitën me një gjë të padrejtë. Ndaj, bëhuni burra, edhe ju çuna andej mbrapa, bëhuni burra dhe i lini për ato 500.000 lekë, 600.000 lekë, do nxirrni shumë herë më shumë. Bëhuni burra, bëhuni çuna. Unë jam një prej jush. Dhe e hoqa sot. E lash punën. Dhe erdha këtu. Për familjen time, për dinjitetin tim. Jepu kurajo, jepu kurajo. Dilni mor këtej, hapni mor porta, dilni këtej, do gjeni punë tjera me më shumë lek. Me më shumë lek. E diçka tjetër. Nuk ka bërë njeri prokopi me tokën e botës. Kurrë s'e ka, s'e ka gëzuar? Asnjëherë. Shumë faleminderit. Vetëm mbrosha i duhet.